Prej cilësive të këqija me të cilat sprovohen disa njerëz janë mendjemadhësia dhe mburrja me arrogancë. Ju e dëgjuat rrezikun e mendjemadhësisë dhe se një grimcë e vogël në zemër e mendjemadhësisë e shpie robin në xhehenem dhe e pengon nga hyrja në xhenet. Çfarë të themi për dikë që ka në zemër mendjemadhësi sa malet? Prej mendjemadhësisë është refuzimi i së vërtetës dhe mendjemadhësi është nënçmimi i njerëzve. Profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "El kibru batarul haq wa ghamtu an-nas." Mendjemadhësia është refuzimi i së vërtetës, pra refuzimi me arrogancë i së vërtetës dhe përbuzja e njerëzve. E kanë transmetuar Muslimi. Prandaj ruhu o ti besimtar, të mos i nënçmosh njerëzit për cilindo sebep. Mos e nënçmo askënd për shkak të prejardhjes së tij, ose kombësisë së tij, ose gjuhës së tij. Mos e nënçmo për shkak të varfërisë së tij, mosdijes së tij dhe as ngjyrës së tij. Asnjërën nga këto nuk i shikon Allahu. Allahu subhanahu wa taala ka thënë: Ja ejuhan nas, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, wa ja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu. O njerëz, në të vërtetë Ne ju krijuam ju prej një mashkulli dhe një femre dhe ju bëmë popuj e fise për ta njohur njëri-tjetrin. Inna akramakum inda Allahi atqakum. Më i nderuari tek Allahu prej jush është ai që më shumë i frikësohet atij. Inna Allaha alimun khabir. Vërtet Allahu është i gjithëdijshëm dhe atij nuk i fshihet asnjë gjë. Dhe ka thënë: Ja ejuhalladhina amanu, la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khayran minhum. O ju që keni besuar, asnjë burrë prej jush të mos tallet, të mos i nënçmojë burrat e tjerë, se këta mund të jenë më të mirë se ai. Wala nisaun min nisa asa an yakunna khayran minhun. Dhe as gjithashtu dhe as gratë, dhe asnjë grua të mos tallet me gra të tjera, se këto mund të jenë më të mira se ajo. Wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab bi'sa al-ismu al-fusuq ba'da al-iman wa man lam yatub fa ulaika hum adh-dhalimun. Mos e nënçmoni dhe mos e qesëndisni njëri tjetrin me nofka. Mos i vini një njëri tjetrit nofka të këqija. Sa e shëmtuar është të thirresh në emër të keq pas pranimit të besimit. Ata që nuk pendohen janë vërtet të padrejtë dhe keqbërës.